Porti detar i Vlorës ka përfunduar rekonstruksionin e plotë të terminalit të pasagjerve tashmë operacional që ka dyfishuar kapacitetet përpunuese dhe do të shkurtoj ndjeshëm kohën e pritjes. Ministra e infrastrukturës dhe energjise ka quajtur investimin si shumë të rëndësishëm për shkakt të numit gjithmonë më të madhë të ullëtharve dhe jahteve që kajdojnë për mes këti porti. Ndërko, Ministra e kërkoj shtimin e kompanive që operojnë në linjen vlorë brindizi për të përmirësuar shërbimin që marin qytetarët. Ne duhet kërkojmë edhe kompanit të tjera që ofren shërbimin e lundrimit për pasajgjerët, pasi mungenca e konkurencës, ka siel që shërbimi i uh, tragetit i cili uh, funksionon sot. Nuk është uh, në cilësin e duhur. Ne duhet kërëjëm një konkurencë të pastër, kompanit tjera duhet të aksesojnë qytetin e vlorës dhe sigurisht të rrisin cilësin që ofrem qytetarëve. Ministre apremtoj zgjidhje dhe për përfundimin e punimeve për rehabilitimin e portit, që kanë betur në mes për shkak të problemeve financiare të kontraktorit italian, nërse se shpejti, ky por dhëtë të pajiset edhe medalë këthuese që dhëtë të mundson të ankorimin e anjeve gjatë motit të keq.